Vend që ka, që ku është themeluar si shtet, nuk i ka ekzistuar në njërë drejtësia, është i madhë. Unë bëj pjesë ose mendoj që drejtësia është pjesë e rëndësishme e moralit e një shoqërie, e ndërgjigje kolektive dhe individuale. E dëgjoj shumë shpesh shprehen edhe nga ju dhe kolegët e tjerë që thoni që ne nuk kemi të lidhur me politikën. Unë mendoj që çdo person dhe çdo qenie njerëzore është qenie politike. Atëre, zotri ndërruar, edhe për ju do t'jetë vështirë të bëni drejtësinë një vënd të pa drejtë, dhe mendoj dhe jam i bindur që në vënd të autoritare, sistemi drejtësisë kthehet vegla më rrezikshme për të bërë pa drejtësi. Pra, institucioni drejtësisë është institucioni që legalizon pa drejtësitë më të mëdha që ndodhin në shoqëri. Në të gjitha sistemet autoritare, përfshirë dhe komunizmin, të gjitha krimet ndodhin në emër drejtësisë. Po kthehem, që duhet flasë pak të një minutë për publikum, pasaj do ju bëjë dhe juve një pyetje. Në shumicën e përgjimeve të agjensive të huaja dhe gazetave nga Bildi, franceze, belge, që të ZDF-ja, Shqipëria mbahet një vend në top list për transportin e kokainës. Dhe kam përshtymi që një pjesë janë përfshirë qeveritar, po ashtu dhe deputet. Kur ju vini në këtë salë dhe raportoni për drejtësin, base kam përshtyme që po shkoj që ju keni dëgjuar këto incizimet, si ndijeni njërë, kur vini raportoni një vënd që dini që një pjesë e madhe të tyre janë përfshirë në trafikun e kokainës, janë përfshirë në padrejtësit e mdhaja që po i bëjnë këti popull. Dhe pyetja e konkrete është, a keni ndërmarrë ju një nismë ose një hetim në lidhje me krimin organizuar i cili është drejtuar drejt Sinaloa ose Meksikës dhe po vjen në Shqipëri? 2. A do arrini dot ju, sepse këtu bëhet vetëm politikë dhe nuk shpëtoni dot as ju, ti garantoni shqiptarve drejtsinë kur dhe vetë ripërtritja juaj institucionale mandatit varen nga majoranca, varen nga politika. Pra dhe ju, pa vënd integritetin tuaj. Pra jo. Pra, dhe e shpjegoj. Dur. Pra tani jo, po nëse do duhet të ripërtrihet, duhet bërë një ligjëri. Dhe, pyetja ime është e fundit. A besoni dhe ju vetë që në këtë vënd që ka gati 100 vjetë e ca shtetë, ju vetëm do bëni drejtësi? Dhe e fundit fare që është dyshime, po përsho mëse t'je pastore, po përsho, a e u bërë dhe përkërë, përsho, lejet më flasën, a mos folas me gazin, po flasë, ku fletë mos flasë. E mos më thërë që të më ikë falun, kështë që të bishën vete. Atëre kjo ishte pyetja ime, zoti Dumani, dhe shpresoj që marrë një përgjigje. Faleminderit zoti Ali Zoti. Zoti Dumani, fjala është për ju. Faleminderit zoti Ali Zoti për pyetjet. Tani, lidhur me pyetjen e parë, që kur shkruan Bild apo bën emisione ZDF, apo shumë mediat të tjera ndërkombëtare se takon trafikimit të kokainës. Tani, që krimi organizuar shqiptar është një ndër më të sofistikuarit e kemi pranuar ne, e kam pranuar dhe agjensitë tona partnere dhe zbatimit të ligjit. Por, hetimet tona tregojnë që e para, grupet shqiptare janë në kontakt drejt për drejt me kartelet e trafikut të kokainës në atje ku prodhohet kokaina. Dhe dyta, portet e preferuara nuk janë portet shqiptare. Janë pikërisht ato të Gjermanisë që ju përmendët, janë portet e Belgjikës, portet e Holandës, portet e Italisë, tashmë edhe portet e vendeve nordike. Grupet kriminale shqiptare synojnë trafikimin drejt për drejt nga vendet e Amerikës Latine në portet europiane. Atje pastaj ku është edhe konsumi i madh i kokainës. Tani
ju pyetet a keni marrë një tim drejt karteleve të drogës. Tani unë nuk mund të përgjigjem me këtë pyetje, por në raport gjeni të dhëna që ne, prokuroria e posaçme, ka vendosur kontakte me pothuajse gjithë shtetet e Amerikës Latine. Patjetër, po koordinohemi edhe me agjensitë e vendeve të Bashkimit Evropian, por po ne kemi drejtpërdrejt kontakt dhe me agjensitë e homologe në vendet e Amerikës Latine. Kemi komunikime me ta. Dhe kjo, patjetër, është një gjë e mirë, patjetër për të patur edhe produkte konkrete duhet kohë, sepse krimi organizuar, pra edhe ai ka specifikën e vetë, hetimit, hetimit që sqasin e tjerë. Ato të mund të bëni, më faqë se ndoshtë nuk e mora mirë pyetjen se kisha të shkruar më parë, por ato të mund të bëni drejtësi, kur majoranca ka në dorë mandatin apo fatin tuaj, kjo ishte pyetja? Pra, për të ripërtritur mandatin, do duhet të ndryshuar ligji, dhe për të ndryshuar këtë, duhet të majoranca, është në dorë në majoranca. Kuptova, e para ne jemi organ, ne jemi, e para, të vazhdoj përgjigjen të lutëm. E para, vjen e përgjigjen, e para të kuar. Ne jemi institucion akuzë, jemi organin ndjekjes penale, nuk japim drejtësi, ne ushtrojmë ndjekjen penale, ngrejmë akuzë në emër të shtetit. Drejtësi, fjallën e ka gjykata për të dhënë drejtësi. Por, në aqë sa kontribuojmë ne në dhënjën e drejtësisë, si organin ndjekjes penale, e kemi deklaruar, unë e kam deklaruar edhe publikisht, edhe në emër edhe të prokurorëve, që duhet qikohet mundësia e dhënjës mundësi për të konkuruar, për të qënë pjese e përgojës posaçme edhe pas përmbarimit të mandatit 9-vjeçar, por të garantoj që nuk kemi të kushtëzuar dhe veprimtarin tonë, na u zgjat mandati, nuk na u zgjat mandati, kështu që vazhdojmë të punojmë të qetë, sepse unë mendoj, edhe kështë mendimin personal, edhe 9 vjetë të jesh përfaqësues si prokurist të posaçme, është një nder, dhe mjafton 9 vjetë besoj edhe për të shërbyer institucionit. Është një nder dhe është një rast që të shtëdhon në karrierën tënde profesionale si prokuror. Po atjetër, kam 10 argumente të cilat i kam bërë prezent, pse mendoj që prokurorëve të prokurisë të posaçme duhet të njihet e drejta apo mundësia për të rikandiduar pas përfundimit të afatit 9-vjeçar. Në vlerësimin e institucionit tonë, ato argumente qëndrojnë, nuk në takojnë ne të zgjidhim të situatë, në takojnë të zgjidhë Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Faleminderit, zotë prokuror. Jo, është aja e fundit që është, a besoni ju vetëm, të vetëm do bëni drejtësi. Zotë i Alizotë, unë e përmënda edhe më parë në fjallën time, sidomos kur përmënda edhe rënjën e numrit të referimeve, SPAC nuk është një ishu, SPAC i vetëm asgjë nuk mund të bëj. Prandaj ka dhe nevoj për bashkëpunim me institucionet e tjera, me agjensitë e zbatimit të ligjit në Shqipëri, me Kuvendin duke kuptohet, duke ndarë ato hiset, po dhe me Kuvendin për shembull për të adresuar problematika apo nevoja për ndryshim.